Më kohë kthehemi në studio, diskutojmë për zhvillimet e fundit nga politika gjyqësori, por edhe për protestën e pensioneve dhe gjithashtu përpjekjen që është konsideruar ndoshta e vonuar e kryeministrit Rama për të riparë edhe një herë skemën e pensioneve. Është bashkuar me ne në studio Arlind Qori nga Lëvizja Bashk. Arlind, shumë faleminderit që faleminderit për ftesën. Kënaqësi të bisedojmë. Mirë, unë po nis me një pyetje nga procesi gjyqësor për Metën, ka qenë çështja më e komentuar gjatë këtyre ditëve. Çfarë të ka bërë përshtypje nga i gjithë rasti? Sa shumë kanë vjedhur. Sa shumë kanë vjedhur në çdo kohë, në çdo qeveri, vetëm në bashkëpunim me biznesmen, oligark, thonë. Kjo është ajo që mua më bën përshtypje dhe sigurisht pastaj më bën për të qeshur këto mbrojtje të alla persekutimi politik, domethënë në kuptim të instrumentalizimit politike të kauzës. Shqipëri fatkeqësisht në dekadat e fundit është vjedhur jashtëzakonisht shumë. Është vjedhur nga ata që kanë pas pushtetesh, po vjedhur nga këta që kanë pushtetin. Edhe nuk e di ku e gjejnë fytyrën politikanët e korruptuar që të indignohen, që të bëjnë sikur janë viktima të ndonjë persekutimi politik, ku në fakt janë vërtet njerëz për të përçmuar, sepse janë duke vjedhur ose kanë vjedhur një nga popujt më të varfër të Evropës. Mm. Kjo është skandaloze. Edhe për mendimin tim duhet që drejtësia njohore më parë, jo vetëm për Ilir Meta, por për të gjithë politikanët e korruptuar, të sotëm edhe të djeshëm, duhet i hetoj dhe duhet i ballafaqoj me akuzat që ata meritojnë dhe me dinimet që meritojnë. Shumë është vjedhur në Shqipëri, shumë është abuzuar me popullin shqiptar. Ka ardhur dita vërtet që ata që kanë abuzuar të japin llogari. Arlind, ndjen një formë asisti për politikanët e rinj nga SPAK-u, është lexuar dhe në këtë formë që në zgjedhjet e ardhshme disa politikanë mund të mos jenë. Në këtë kuptim, vlerësohet pozitivisht roli indirekt i SPAK-ut në këtë drejtim? Unë jam tërsisht indiferent ndaj dimensioneve politike të këtyre çështjeve, por mua ka rëndësi vetëm një gjë, të vendoset drejtësia dhe të vendoset sa më parë për të gjithë. Unë nuk dua asnjë lloj avantazhi politik, pra nuk më intereson nëse rivalët e mi politik janë në burg, janë në liri, janë në arrest shtëpiak. Për mua ka rëndësi që drejtësia të bëjë punën e vet dhe ne, si Lëvizjen Bashkë, po merrem me një politik vërtet virtuoze, të bëjmë punën tonë, të bindim sa më shumë qytetarë. Unë nuk e di ka për të qenë avantazh apo dizavantazh, se nganjëherë këto arrestimet mund të bëjnë mbështetje tradicional partive të vjetra që shtrëngojnë radhët destyre. Pra, nuk jam gatë entuziastët që thonë sa mirë që arbitri po nxjerr me karton të kuq lojtarët kundërshtar, me shpresën se do fitojmë tavolinë, ne s'kemi për fituar në tavolinë. Edhe sikur në burg shkoj, jo vetëm Ilir Meta me Sali Berishën, po edhe Erjon Veliaj me Edi Ramën, prapa ta litarin do ta lënë jashtë. Kuptimi këto struktura politike që ne kemi përballë, do vazhdojmë të kemi përballë. Që detyra jon Lëvizjen Bashkë të organizohemi ashtu siç duhet, të prekim, le të themi, nervat e shoqërisë, të jemi në sinkron me nevojat e drejtë të shoqërisë në mënyrë që të imposhtim rivalet tan kudo që ata të jenë, më kupton? Ndas nga burgu, ndas nga rresi shtëpiak, ndas nga pushteti apo liria siç janë shumë tjerë. Erlind, ti fole për mbrojtjen që është bërë Metës, pe diçka gabim në formën e arrestimit? Po shkata, pa të kërkuar të bësh dhe ekspertin e sigurisë, por unë di që vetë për protest paqësore pa lejem kanë marrë zvarë disa herë. Mua vetë, më kupton? Në rrugë, në trotuar, rrugës për në shtëpi. Më janë turur vjetra policë, në vitet ndryshme, më kanë marrë zvarë, edhe nuk kanë bërë shumë të indinjuarit. Sigurisht ka qenë arrestimi pa drejt, vazhdojnë gjyqet, ne kemi qenë mbrojtje të pronës publike, më kupton? Atyre pasaj kur në kanë quar në polici, u ka ardhë zorë atyre policëve që da merin pyetje, se fundja, më kuptot cila është qështja. E prapë se prapë nuk kanë bërë viktimën. Zoti me edhe tani, që nuk ka bërë me qëtot edhe prokuroria, letë qëtot opinioni publik. Po po ledzoj e këto, që tu ashtë, raportit investigative, të më dhe, që nuk, ku nuk është përfshirë, me kë nuk është përfshirë, të më thënë. Nga funksionarët dhe ish LSI-s, tek biznesmen si Samir Mania, kështu barat, këta njërës tani bëjnë viktimat. Bëjnë viktimat, më kupton? Halli im është kur dhunohen qytetarë të thjesht, më kupton, kur persekutohen ata. Unë nuk di pse Zoti Meta duhet të ketë një trajtim të privilegjuar. Më kupton? A thua se kemi një pari, një elitë që është e paprekshme, edhe kështu fizikisht, ndërkohë qytetarët e tjerë mund t'i kapë ai polici bashkiak me shkelma kur shesin rrugë. Këtu duhet të jetë ligji i barabartë për gjithë, sigurisht duhet ushtrohet në mënyrë korrekte. Unë thash nuk jam ekspert i çështjeve të ndalimit apo të arrestimit të njerëzve që kërkon prokuroria, por nuk e di cilat janë procedurat. Në varësi të sa rezistencë bën i arrestuari, çfarë duhet bëj polici, por nuk do të harruar në fund fare që policia ka një lloj monopoli të dhunës, po. Çështja është që këtë dhunë ta ushtrojë në mënyrë të ligjshme dhe atëherë kur është e justifikuar. Po, unë nuk mund të merrem me detajet, unë do të merrem me parimin. Parimi është që
këtu njerëzit në hall. Por ju Ilir Meta është një person i korruptuar. Po, çka? U këtë gjë po të mpyesi para, ku diun, 15 vjetësh, 20 vjet një gjë do të thoja. Aso ko isha student. Ka qenë nga shtysat kryesore dhe të aktivizimit politik, lufta me politikanë si Meta. Patjetër, edhe un kam filluar të merrem me politikë aktive në vitin 2011. Aso kohë Meta me Berishën bashkëqeveristin në mënyrën më gurzesë të mundshme, doli dhe ajo video e famshme para 20 janarit. Edi Rama ishte në kryet bashkisë Tiranës, ç'nuk bënte me leje ndërtimin bashkisë Tiranës, domethënë un kam filluar të merrem me politikë aktive, domethënë dal nga komoditeti thjesht i qenit një pedagog, prej indinjantës si qytetar, kur përballesha me këta politikanë dhe ndjeja një lloj tensioni midis asaj që un thoja në klasë, pra leksioneve mbi filozofinë e drejtës, mbi filozofinë e moralit, mbi shtetërinë e drejtë demokratik, dhe fakti që s'po kontribuoja në mënyrë aktive politikisht. Kjo ka qenë arsyeja pse un, si thua, prej vitit 2011 deri tani jam aktivist, jam njëri aktiv në politikë. Alindi, ndërkohë ne kemi folur shpesh herë për rrugën drejt zgjedhjeve, ku ka progresuar lëvizja bash që nga takimi ynë i fundit? Ku jeni përqendruar? Ne kemi dy shina të organizimit. E para është shina territoriale që bëjmë pak a shumë të gjithë. Pa të organizohemi në bazë të vendbanimeve, urbane ose rurale. Okay. Po ecim shumë mirë në të, kemi struktura, grupe shumë të mira antarësh nga dorë në për Shqipëri, por ne kemi një veçanti si parti. Përveç organizimit territorial, duam të bëjmë dhe një organizim profesional, ose një organizim që i bashkon njerëzit bazuar mbi nevojat e përbashkëta ekonomike apo të punës së tyre. Një form sindikalizmi. Një lloj sindikalizmi, po që nuk lidhet vetëm me punëtorët. Punëtorët po. Po bëj fjala pensionistët. Ne shumë po merremi prej vitesh me pensionistët. Sot ishin protestë, do flasim pak më herë, pak më vonë për këtë gjë. Pra, kemi, si thua, po ndërtojmë grupe të organizimit pensionistëve, të punëtorëve, të rinisë studentore dhe të profesionistëve të tjerë. Sot ishin bashkëorganizatorët. Sot Lëvizja Bash dhe grupimi pensionistët bashkë, një grupim 10 pensionistët që bashkëpunon ngushtësisht me ne, e kemi diskutuar të ndënjuar shumë pas indeksimit fundit që sharak të qeverisë për pensionet. 11 deri 23 lek në ditë është rritur pensioni dhe kemi vendosur bashkërisht që do mbajmë një zinxhir protesta. Sot ka qenë protesta e parë, shumë shpejt besoj që javën tjetër ne do të thrasim një protestë të dytë sepse është shumë e nevojshme që qindra mijëra pensionistët. Dhe çështja kryesore do të jetë pensioni dhe minimumi jetik, se janë shumë fidhura me njëra tjetrën. Në varësi të vendosjes minimumit jetik, përcaktohet dhe pensioni minimal dhe pastaj shkallarja e pensioneve tjera. Në vitin 2023 ne kemi çuar në Kuvendin e Shqipërisë një projekt ligj për minimumin jetik, është hartuar tashmë projekt ligji. Me 21.000 firma qytetarësh, kuvendi lasna ka kryer përgjigje se kur do e trajtoj një projekt ligj të tillë. Prandaj, çështja jonë është të lidhi minimumin jetik që prek jo vetëm pensionistët, po familjet nevoj, lidhet edhe me pagën minimale, pastaj se ka të bëjë me të ardhmen që të gëzojë çdo person apo çdo familje me çështjen e pensioneve. Në këtë sens ne jemi duke organizuar shumë me pensionistët, me punëtorët, me të rinj, se mos harro diçka. Ne themi pensionet. Mirpo, në mungesë të pensioneve, kush i paguan nevojat e paplotësuara të prindërve apo të gjyshërve? Fëmijët apo niprat dhe mbesat e tyre? Kështu sa të lidhura janë gjërat me njëra tjetër? Rinia e sotme, qoftë vazhdojmë punën kështu, do dalim pa pension, unë e ti, qoftë nuk ndryshojmë punën me themeli, do duhet kursejmë që sot, që të kemi shtëham kur dalim pension. Mirpo edhe po kursyem me sot, para është vërsohet rrugës, kështu që do na duhet të mendojmë gjëra shumë komplikuara për të mbijetuar. Prandaj është shumë e rëndësishme që të gjithë të merren me çështjen e pensionit. Jo vetëm 760.000 apo 770.000 pensionistët që sot marrin pensione, pensione pleqërie dhe forma të tjera pensionesh, por e gjithë shoqëria. Por ky është një problem që prek në mënyrë drejt për drejt ose indirekte të gjithë shoqërinë. Erind, Ramës i thua bravo për nismën e fundit, është shumë e vonuar, por ka dhe një shprehje më mirë vonë se sa kur, ka një tendencë për të luftuar edhe njëherë informalitetin. Pam një fushat të mirë kur ai nisi, po themi, qeverisjen dhe tham që gjërat mund ndryshonin për kuponin tatimor, për regjistrimin e punëtorëve në bazë të legjislacionit. Tashmë e njëjta gjë po ndodh edhe pas goxha viteve. Shikoj çka ndodhur në pushtet. Mesatarisht Edi Rama flet për pensionistët një herë në vit. Sa herë bëhet indeksimi, mban një fjalim. E kemi detyruar nga e premtja këtej që çdo ditë dal në televizor përmes aksionit tonë dhe të flasë për pensionet. Pra vetëm kjo është arritje. Pra detyrosh ata që janë pushtet, të mos i shpërfillin më një shtres kaq të rëndësishme, po detyrohen të flasin. Problemi i Edi Ramës është që do të japë përgjigje disa pyetje. E para, pse 11 vjet nuk ka bërë asgjë? Pse 11 vjet Shqipëria ka pensionet më të ulta në Ballkan? Në Ballkan,
Më kupton? Nuk kemi pensione më të ulta se Gjermania. Kosova, që është vendi i dytë pas nesh për keq, e ka pensionin minimal 120 euro, Shqipëria ka 85 euro. E ka pensionin mesatar Kosova diku te 228 euro, ne kemi 180 euro. Ne jemi më keq se Kosova, që është në të gjitha parametrat makroekonomik më poshtë Shqipërisë. Ama te pensionet është më mirë se Shqipëria. Edi Rama është pagat e pedagogëve me vones. Dhe jo vetëm kaq, Edi Rama sot bën propagandë. Është i kapur, është i mbërthyer me shpatullën mbas murit nga gjithë ky frustrim dhe pakënaqësi e pensionistëve. Edi Rama e kishte në dorë rritjen e pensioneve, vendosi 4.1%. Tani do t'i gënjej pensionistët me bonusin e fund vitit. Thot do merrin çik më të madh, jo atë 50.000 lekësh, po ku diun sa, mbasi 100.000 lekë. Po pensionistët kanë nevojë për bonus. Bonusi është një herë, kanë nevojë për rritjet që ndryshojnë pensionit. Dhe Edi Rama do t'i japë llogari sot, një pse pensionet nuk janë rritur, dy pse sipas organizatës botërore të punës. Flasë për organizatën botërore të punës, numri punonjësve në zezë në Shqipëri është 56%. Organizata botërore të punës, si thotë shtetit shqiptar, 56% e njerëzve në marrëdhënie pune, edhe të punësuar për tjerë, edhe të vetë punësuar, janë të pasiguruar. Nuk ka asë një politikë qeveritare, as të kontrollit serioz që gjithë punonjësit të paguajnë siguracionet, as të mbështetjes bizneseve të vogla. Ka shembuj bota, po të marr rastin e Turqisë, ku shteti merr, sidomos për bizneset e vogla që mund të kenë probleme të mbijetesës, merr politika mbështetëse në mënyrë që të mbështesë pagesën e një pjesë të sigurimeve shoqërore. Më kupton që edhe biznesi të mos falimentoj. Këtu qeveria s'do të di për asgjë. Këtu qeveria jep çdo vit 140 milion euro paguan koncesionarët. Pra të gjithë oligarët që kanë koncesione marrin nga shteti 10. Që e kemi shifrën, këtu është 140 milion euro. Shifra për rritjen e pensioneve ka qenë vetëm 17 milion euro. Pra 17 milion në vit, shteti u jep shtesë pensionistëve, 140 milion në vit u jep... Mund ketë dhe koncesionet nevojshme, Erdin, apo je kundër praktikës... Koncesionet, shiko, mund t'jenë çështjet e nevojshme, po edhe nga literatura, sikur ato të ishin shërbime mirëfilli publike, do të ishin më të mira dhe më të lira. Më kupton? Përveç faktit që këtu koncesionet të jeshë, sterilizimit dhe gjithandaj, po hetohen nga prokuroria. Pra janë marrëveshje korruptive, janë para në një pjesë të madhe të hedhura dëm të shpërdoruara, këtë duhet të them. Pra në këtë sens ne kemi një shtet që edhe do të vjedh, po pastaj një herë në vit para zgjedhjeve do të mendoj për pensionistët. Nuk ka edhe për të vjedhur dhe për pensionistët. Ka ose politikë ndershme, zhvillim qëndrushëm, përpasoj rritje qëndrushme pensionesh, minimum jetik, drejta në punë, ose vjedhje. Këta kanë zgjedhur rrugën e vjedhjes. Pas i Lirmetës shpresoj të shkojnë një orë më parë. Rëko, Arlind, ku mund të shkoj pensioni në Shqipëri në bazë të analizës tuaj ekonomike? Është e domosdoshme që pensioni minimal, ta njësë nga pensioni minimal, sepse ajo është baza mbi cilën llogaritet pensionet e tjera. Ne në fund të këtij viti do të nxjerrim ose fillim viti tjetër do nxjerrim programin ton plot qeverisë, do vinte me një faturë për të gjithë koston e rritjes pensioneve. Por ama është imperative, shumë e domosdoshme që pensioni minimal, ai që sot quhet pension social, dhe është baza mbi cilën llogaritet pensionet e tjera, të jetë të paktën 200.000 lekë vjetra. Kjo është shifra e minimumit jetik që ka dalë nga një analizë e bërë para disa vitesh nga avokati i popullit dhe indeksuar me rritjen e çmimeve sot. Sa ky do të ishte minimale? Do të shkonte 200.000 lekë vjetra. Pra baza të ishte 200.000 lekë vjetra dhe pastaj da duhet një llogari shumë komplekse sepse janë fasha pensionistë për të arritur në fund të kostoja totale. Gjithsesi unë mendoj që kostoja e pensioneve është e përballueshme duke zgjidhur disa probleme paralelisht. E para, duke zgjidhur problemin e abuzime dhe shpërdorimeve të buxhetit shtetit. KLSH-ja na thot 1 miliard euro zhduken në vit nga buxheti i shtetit për shkak të abuzimeve. Janë 1 miliard euro të humbura që mund shkojnë në politika sociale. Ju a thash, kemi problemin e informalitetit në punë, kemi problemin e evazionit fiskal. Korporatet e mëdha operojnë ende me bilancet dyfishta. Pa, si thua, paguan shumë pak taksa mbi shtetin. Kemi vend që të rikthejmë disa taksa që kjo qeveri ka ulur për oligarkët. Tatim mbi dividendin ka qenë 15% para pak vitesh, e kanë bërë 8%. Pse mos jetë përsëri 15%, më kupton? Pra ka vend shumë për të rritur të ardhurat, sikundër ka vend për nxitur zhvillimin e qëndrueshëm. Duhet pas parasysh diçka, sa më zhvilluar ti Shqipëria në kuptimin ekonomik, po jo ky zhvillimi, si thua, si iluzion që kemi sot, po zhvillim vërtet industrial, bujqësor. Aq më shumë rriten të ardhurat, aq më shumë rriten pagat, aq më shumë rriten kontributet për skemën e pensioneve. Pra ne duhet një program kompleks, siç po e harton Lëvizja Bashk, për të dhënë zgjidhje një herë për gjithmonë çështjes së pensioneve. Ndryshe siç po i them, ne do përfundojmë si mos më keq, se mirë brezi sotëm ku janë ende të forta lidhjet familjare, në një masë konzervueshme ushqehet, pra mbijeton me paratë e fëmijëve. Kur kemi ne pensionistë, sigurojmë ty që edhe marrëdhëniet familjare nuk do jenë
kaq të forta sa që janë sot, më kupton? Fakti që sot nuk ka qindra mira pensionistë në rrugë duke lypur, nuk ka të bëj me shtetin. Kishte për shtetin, ata do ishin në rrugë duke lypur. Ka të bëj me fëmijët e tyre, me familjen. Mirë po, këto janë lidhje që ne i trashëgojmë nga e shkuara. Dhe sa më shumë të, si thuash, ca të jetojnë në Angli, ca të jetojnë në Shqipëri, e sa më shumë të urbanizohet shoqëria, po zbehen marrëdhënie sociale, patjetër. Do përfundojmë dhe ne rrugëve pastaj. Prandaj është imperative të flasim sot dhe nga sot, vitin tjetër, mbas 2 vjetësh, mbas 3 vjetësh, kjo duhet të jetë krye çështje. Sepse prek jashtëzakonisht shumë njerëz, jo vetëm pensionistë sotëm, po edhe pensionistë nesër. Erlind, ka pensionist aktiv edhe në çështjet politike? Jashtëzakonisht aktiv. Ne sot kemi organizuar një protest ku për herë të parë në jetën time, shumica aktivistëve ka qenë pensionist. Unë ku bëra 14 vjet me student, me rëtëri, me punëtor, kjo ka qenë protesta e parë të betohem ku 10 pensionist, me i makinë të lodhur që kemi ne që edhe kemi mundësinë të lëvizim, shkojmë kudo ku mblidhen pensionistët dhe lëmë një lajmërim të thjesht. Unë sot kam qenë protest me shumë pensionistë, nuk ishte ndodhur kurrë që kaq shumë njerëz edhe të moshuar, të më takojnë, të më përqafojnë apo të bëjnë foto. Orë nuk ka ndodhur kurrë, kam qenë protestën e studentëve, 10 mijëra student. Sot sigurisht e kishte për pak se atëherë. Por nivelin e besimit, e nevojës për të bërë diçka së bashku, nuk e kam parë kurrë si sot. Prandaj them që kjo është një çështje shumë e rëndësishme dhe është një çështje që do ta gozhdoj politikën e vjetër. Më kupton? Sepse këtu abuzimet e pensionistët nuk kanë nisur sot. Pa nuk ose Shqipëria i ka pas pensionet 500 euro para 10 vjetës, edhe janë bërë sot 80 euro. Ky është një problem shumë vjeçar dhe ata që e kanë dhe kanë pas pushtetin kanë abuzuar dhe kanë neglizhuar në mënyrë kriminale me idenë që pensionistët i kemi në xhep. Nuk i kanë më pensionistët në xhep. Siguroj se flas me shumë prej tyre, nuk i kanë në xhep. Prandaj Edi Rama detyrohet 2 herë në ditë sot të flasë për pensionet. Nuk ka folur kurrë kaq shpesh Edi Rama për pensionet dhe pensionistët. E kemi detyruar ne, jo vetëm duke ngritur zëri, por duke u organizuar, duke protestuar. Ndërkohë, Erlind, reformat tek pensionet mund të jenë të vështira sepse numri i pensionistëve është relativisht i lartë. Dhe shkalla e atij që paguan dhe atij që merr pensionin, që ka paguar më herët, kuptohet, mbetet 1.3 me 1, mos gaboj. 1.17 vet punojnë për të marrë pension një pensionist. Kjo me dhëna zyrtare. Sigurisht, problemi është i vështirë. Kuptimi që ka element korrupsionit dhe abuzimit, ka dhe probleme të strukturimit ekonomisë. Ata që kanë pushtetin do të kishin zgjidhur, po si kanë zgjidhur. Mirë, po ki parasysh diçka. Sot ky numër i punonjësve me pensionistë do ishte 2 herë më të lartë sikur gjithë ata që punojnë të paguajnë siguracionet. Më kupton? E dyta, ne kemi ende fashat popullsisë që nuk janë të prekura nga marrëdhëniet e punës. Po i marr një rast, sepse unë i studioj bi fjala edhe raportit gjinore. Ai diti që është 5% më i lartë numri grave që nuk kanë marrëdhënie pune në të njëjtën mosh se i burrave, që s'janë as në shkollë as në punë, duat them. Pra, kemi një fash të popullsisë që mund të integrohet marrëdhënieve të punës, por nuk integrohet, e di pse? Se nuk ka çerdhe mjaftueshëm, nuk ka kopshte mjaftueshme, nuk ka shkolla mjaftueshëm dhe kështu soi gratë detyrohen të bëjnë punën e shtëpis. Prandaj ne në programin ton kemi zgjidhje edhe për këto probleme. Pra që në momentin që ti siguron çerdhe, kopsht dhe shkollë me orar të zgjatur, ku kujdese në mënyrë profesionale për fëmijët, gratë kanë mundësinë të futen në tregun e punës, të punojnë për veten e tyre, të pavarësohen dhe vetë, mos janë robinja të bashortit tyre, por nga ana tjetër edhe të kontribuojnë për ekonominë e vendit, kontribuojnë edhe për skemën e pensionit dhe për pensionet e tyre nesër, më kupton? Sot, pensionistët që nuk kanë pension janë më shumë gra, pra të moshuarat që nuk kanë pension janë më shumë gra se burra, sa më shumë kalojnë vitet. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne ti trajtojmë të gjitha këto probleme. Duhet një program kompleks, siç po e ndërtojmë në lëvizje mbash, dhe unë jam shumë i lumtur që të them që kemi vite që merrem me këtë punë. Pra nëse Edi Rama është kryeminist i Republikës së Shqipërisë dhe shefi njoftim për protestë, thotë që sot e tutje do e mendoj dhe unë këtë punë, ne pa qenë në qeveri, prej vitesh kemi hartuar për ligj për minimumin jetik, kemi bërë studime dhe leximë shumë thelluar për çështën e pensioneve, kemi ide se si mund zhvillohet në mënyrë qëndrueshme Shqipëria, sepse për ne politika është përmbajtje, nuk është fishek zjar, nuk është mbaj një fjalim aty dhe thuaj poshtë korruptuarit, ikni ju të vjetit vim në të rinjt. Okay. Si ikni ju të vjetit vim në të rinjt. Ne këtë rinjt kemi në gjë shtesë për të thënë e për të bërë, apo vetëm kemi ditëlindjen aty në kartën e identitetit. Okay. Mirë, Erlind, mbyllim me një koment për politikën, si po e konceptoni përballjen e ardhshme elektorate? Vazhdon i palëkundur mendimi për të garuar vetë dhe në pritshmëri tuaja sa shqiptar mund bëni për vete? Unë di të them që ne kemi mbi 5.000 antarë, që nuk garojnë vetë, di që të them që 10 njerëz në antarësojnë lëvizjen e bashkë çdo ditë,
Pra, antarësor, me lëvizje antarësor. Ka 5.000 antarë? Po. Okay. Mbi 5.000 antarë, ta nuk ta them do të fikë se ndryshon, thar 10-ra çdo ditë i shtohen listës, që unë duhet isha, ku di unë, duhet kisha bërë kontrollin para se të vija këtu që të jepja shifrën e sakt. Po në antarësor shumë njerëz nga diaspora. Në çdo 2 njerëz që antarësohet, një është nga diaspora. Mm. Janë njerëz që do kontribuojnë për fushatën tonë, do kemi dhe kandidat nga diaspora. Nga diaspora, patjetër. Njerëz që do vinë gjatë fushatës zgjedhore, do marrin lejen punën e tyre për të kandiduar dhe për të luftuar për parimet tona. Po gjejmë mbështetje nga do, jemi në rrugë drejt, jemi në rrugë ku po ju shkelim kallot gjithë korruptuarve, të pushtetshëmve, gjithë atyre që kanë abuzuar me këtë vend. Është shenjë mirë që po themi, po marrim kaq shumë mbështetje nga qytetarët, në këtë sens un jam shpresë plot, jam entuziast për rezultatin e lëvizjes bashkë, mos më kërko tani të thuash të them sa, sepse ditë të them vetëm që un të pyeta për një pritshmëri, nuk duhet. Ja do të jap vetëm një shifër. Pritshmëria për mua si kandidat politik. Para një viti e pak ka qenë 11%. Sot është 31%. Si pritshmëri, sigurisht pritshmëria nuk përkthehet automatikisht në votë. Po ditë them që pritshmëria për mua në Tiranë ka qenë 11%, 6% nuk mirë fare, vjet. Sot është 31%. Pritshmëria me 36% njerëzve nuk njohin fare. Besoj edhe ky 36% do të na njohë muajt në vazhdim dhe të gjithë ta që s'ta njohin, besot na njohin për mirë. Se sigurisht jemi në rrugë drejta dhe kemi ide të duhura. E qartë. Arlindi, shumë faleminderit. Ishte vërtet kënaqësi. Ne si diskutonim.